Me zhvillimin e teknologjisë dhe inteligjencës artificiale, keqpërdorimet në sistemin arsimor nga ana e studentëve dhe nxënësve është bërë më e thjeshtë. ChatGPT si një asistent virtual mund të ofroj përgjigje të shpejta, por që shpeshherë din të jenë edhe jo të sakta. Se ChatGPT mund të sjellë rreziqe për shkallëtësitë e nxënësve, e thot një ose i çështjeve të arsimit Rinor Qohaja. Sipas tij është e rëndësishme të gjendet një ekuilibër, duke siguruar që përdorimi i teknologjisë të kontribuojë në rritjen e efikasitetit dhe shkallëtësive. Varësia në përdorim të ChatGPT-s ose platformave tjera, padyshim mund të më kthyjë në rrezik në zhvillim të shkallësive dhe aftësive. Po të njëjtën kohë, nëse e shohim në konvertim të përfitimit, e rrit eficiencën, po edhe e rrit ato shkallësi dhe aftësi për hulumtim, për tema të caktuara, mirë po e redukton qatë prezencën e të rive, fëmive në të lexuar, bjen fjala. Po, gjithsesi edhe në secilin rast duhet të gjetë një balancë, e kjo gjetje e këtij balancit ju takon si përgjithësi shkollave, si komunikim me nxënës. Tuçi edhe mentor Hoxha, ekspert i sigurisë kibernetike, ka shprehur shqetësime lidhur me rreziqet e përdorimit të inteligjencës artificiale. A e sugjeron që personat kur përdorin inteligjencën artificiale të jenë të kujdesshëm kur ndajnë informacione të ndjeshme. Normalisht të dhënat personale janë të ruetur, të themi sa është i ruetur dhe sistemi. Kemi pasur shqetësimet e para ku të dhënat kanë dalur në publik, por kjo është një betejë në vazhdimsi lidhur me këtë. Këshilla generale në këtë drejtim është sa më pak që është mundur që të ndani të dhëna të ndjeshme, të dhëna personale, është më mirë është. Tentativat për të parandaluar shfrytëzimin e inteligjencës artificiale në këtë rast dhe ChatGPT-s, unë mendoj që janë tentativa të cilët çdo ditë më shohim që janë duke dështuar. Do të nuk kemi alternativë dhe unë mendoj që nuk është e mençur që të mos shfrytëzohet zhvillimit të teknologjisë informacionin në këtë drejtim të ChatGPT-s dhe artificial inteligencës të cilat janë tani apo dhe të cilat do të zhvillohen në të ardhmen. Eksperti thekson se njëja e temës është thelpsore për të shmangur keq informimin nga inteligjenca artificiale. Po duhet të them që ju duhet të keni shumë të kujdesshëm në rastin e bashkëbisedimit dhe marrjes së pyetjeve nga ChatGPT, sepse rreziku më i madh i ChatGPT-s nuk janë përgjigjet jo të sakta, janë përgjigjet e imagjinuara, të cilat i jep ChatGPT-ja dhe ju mendoni që ChatGPT-ja është duke krijuar atë përgjigje në bazë të databazës, në bazë të dhënave të cilat i mbledh online. Mekanizmi i vetëm të cilin nga praktika personale është që ju duhet të njihni temën. Nëse ju bashkëbisedoni me ChatGPT-n dhe ju nuk e keni idenë e temës, atëherë do t'i unë i them me një saksi 100% që ju do të jeni të keq drejtuar, mos të them të keq informuar. Çfarë është roboti ChatGPT dhe pse përdoret? Përdorimi i inteligjencës artificiale në teknologji sa vjen avancohet. Kompania me bazë në San Francisco ka prezantuar së fundi robotin më të ri, ChatGPT. Ky robot, një aplikacion softverik, është i dizajnuar për të imituar bisedat që zhvillohen mes njerëzve, varësisht prej kërkesave të tyre.